Si që kemi thënë, Kiara Tito është në pritje të ëmbël dhe ditën e sotme, Kiara në hapje të programit bërë një falënderim për të gjitha urimet që kanë marrë ajo dhe Luizi për pritjen e ëmbël. E veshëm një fustan të gjatë dhe të ngushtë, për herë të parë Kiara si u duk barku i rrëmbullakosur në emision. Me lejoni, t'ju bëj një falënderim për të gjithë ju që na keni uruar për pritjen e ëmbël. Në emrin tim dhe të Luizit gjithashtu, ndihem shumë emocionuar dhe e lumtur që ndajmë bashkë këtë moment kaq special për javë me radhë. Ata e mbajtën të fshehtë të lajmë dhe vetëm pak ditë më parë zyrtarizuan nëpërmjet një këngë. Kiara në ngroi që ta prek këtë moment dhe të shpjegoj se cila është arsyeja që ata e mbajtën të fshehtë lajmin për shtatë zanin. Gjithnjë lloj përgjegjësie për të gjitha pyetjet që më janë bërë gjatë gjithë kësaj kohe dhe s'kam mundur të jap një përgjigje, sepse shtatë zanie në vetvete është një rrugtim shumë i gjatë dhe fillimet janë të vështira, por ne e menduam ta sillnim në një formë tjetër për të gjithë ata që besuan tek ne përmes një dhurate shumë të bukur, siç është muzika. Deklaroj Kiara Tito.